E pra, si që thash, kemi edhe tëftuarin e dytë për sotë në emisionin Pastel. Do të lidhemi tani me Bekim Hasanin nga Tetova, i cili njëherit është besoj në qendrën e LGBT United në Tetovë, i cili do të na tregon rreth një aksioni humanitar të cilin po e bën tashmë 2 muaj për të ndihmuar persona që kanë ngelur, do të thoja, keq si shumë persona, si shumë qytetarë tanë, bashkë qytetarë tanë për shkak të pandemis për shkak të virusit korona, i cili ka lënë pa punë shumë persona. Bekim, të përshëndes. Përshëndetje. Si je? Mirë. Edhe pak fillon ora policore, po sot kemi bë paketimin e 30 pakove me ushqim dhe ende jemi këtu në qendër të komunitetit me vullnetarët. Vetëm zërin e regjia se nuk po e dëgjoj mysafirin. As pak në studio. Tani mirë është. Po them edhe një herë po të përshëndes se nuk dëgjova unë fare. Shpresoj po them ti jesh mirë edhe të përgëzoj për iniciativën që ke ndërmarr. Tashmë nëse nuk gabohem ke shpërndar diku 250 pako me ushqime për komunitetin LGBT, pjesëtarët të komunitetit dhe jo vetëm edhe qytetarë të tjerë të cilat janë drejtuar tek qendra juaj për të kërkuar ndihmë apo jo. Si erdhi deri tek ideja, a ishte iniciativa jote personale kjo? Në fillimin e krizës e COVID-19, shumë pjesëtarë komunitetit të tij fituan për ndihmë, pasi që shumë nga ato të humbën tempet e punës, edhe lindi ideja e nevoja se duhet të kontribuojnë e punëve, dhe 90% i qytetit të qendrës u fokusuan në ndihmën e personave LGBT, si të jo vetëm personat LGBT, por edhe qytetarët të cilët kanë nevojë në një kohë të cilët të muajt e fundit. Po, vazhdo, nëse ketë të tuash. Do të thotë, kemi nda atërë 250 pakë me ushqim, disa më të vaja, disa më të vogla, kryesisht për pjesëtarë të komunitetit LGBTI, nga Tetova, Gostivari, Kupanova, Shkupi, Erin Spitici, Kep, Struk, shumë nga pjesëtarët të komunitetit LGBTI ka në të vendet e punës dhe eksistencë esenciale është problemi kryesor, si për shumicën e qytetarëve, në temë. Kryesisht persona që kanë punu në për kafeteri, restorante, biznese të vogla, ndërmarrje të vogla, turizëm, kanë humbur vendet e punës. Gjithashtu ka persona që për shkak të dhunës në familje jetojnë në qira, po edhe atyne nuk ju dihet si do t'ju bëhet halli, pasi që jo vetëm që kanë problem me ushqimin, por kanë edhe problem me pagesën dhe qirave. Kriza është duke vazhduar për muaj dhe personat, mund edhe disa personat ndjelin rrugë për shkak problemi që i kanë me vendet e punës. Mirë, po ndihma juaj përfshin vetëm pak ushqimore, jo edhe ndihma monetare, të them në të holla, për ata që po i përmend që kanë ngelur pa paguar qiran, ose kanë probleme të tjera me faktura ose ku ta diun? Kryesisht është vetëm ushqim, që është siguruar nga pjesëtarët e komunitetit, kryesisht pjesëtarët e komunitetit LGBTI që jetojnë jashtë shtetit, ndihmuar kush sa mundet me të holla. Do të thonë po ndihmojnë janë humanitare dhe po dërgojnë të holla. Patjetër mund të them se 70-80% e ndihmave që janë siguruar deri tash janë nga donacione që i kanë bërë pjesëtarët e komunitetit LGBTI, që jetojnë kryesisht në Danimark, në Holland, në Amerikë, që janë kryesisht nga Maqedonia e Veriut, Tetova, Gostivari, po edhe pjesëtarë të komunitetit LGBTI që janë nga Kosova, Shqipëria, që jetojnë jashtë, kanë një statut më të rregullt, kanë vende pune të mira dhe kanë shpreh dëshirë të ndihmojnë, por kjo nuk mund të shkojë vazhdimisht se siç vazhdon kriza edhe kërkesat ndihma ditën. Do të thotë deri tash para përsisht afër 200 persona të komunitetit LGBTI janë drejtuar për ndihma,
ndaj gjithë vendi, gjithashtu edhe shumë persona që nuk janë pjesëtarë të komunitetit LGBT, dhe ne me pjesëtarët e komunitetit LGBT kemi nisur iniciativën, duke lënë ushqim. Kjo iniciativë vazhdon vetëm në Tetov, në disa vende ku persona që janë në nevojë kalojnë dhe marrin ushqimin. Po, ideja është që persona që mund të ndihmojnë dhe të lënë ushqim, kalojnë në vendet e caktuara, dikush që kanë nevojë të kalojnë dhe të marrin ushqimin. Janë 4 vende në Tetov, nga Veroja deri në qendër të qytetit. Personat kalojnë të marrin ushqim, po gjithashtu edhe ato që kanë mundësi të lënë ushqim për anë të nevojtarë. Me siguri ju intereson në shikuesve se si keni evidentuar këta persona për të ndihmuar, pra janë këta nevojtarët pikërisht të cilët u duhen këto pako ushqimore, këto ushqime, po besoj shumica janë të evidentuar në listën tua, janë pra antar të, do të thoja, të qendrës në Tetov, ose ndoshta dhe janë paraqitur te ju. Në moment e krize shumë pak e rëndësishme kush të dashuron, kush cilit Zoti beson, kush si sillet, si pishet. Ne duhet të ndihmojmë njërin tjetrin, pa marrë parasysh dallimeve tona, pa marrë parasysh cilën gjuhë flasim, apo si lutemi, apo nuk e di. Është po krize, shumë persona kanë luftë me mbjetesën dhe duhet të ndihmojmë, nuk duhet të shohim normal ne si qendër e komunitetit, prioritete kemi komunitetin LGBTI, po jo domosdoshmërisht nëse dikush drejtohet për ndihmë, nuk do të thotë se ne do ta refuzojmë nëse nuk është person LGBTI. Sigurisht, nuk është e lehtë që çdo ditë kur umbullosh të blesh ushqime, ti shpërndash ato në përgjithë ato shtëpi të gjithë atyre familjeve, pra të lumë për iniciativën edhe një herë bekim, po them, po përmende pak më pare dhe dhunën, besoj e kishe për dhunën në familja, por dhunën ndaj komunitetit LGBTI, këtu sepse për dhunë e dim se ka raste të raportuara, është rritur numri i rasteve, ndoshta për shkak të izolimit edhe orës policore të sërgjatur që e patëm. Ka pasur të paraqitura raste tek ju në qendër, ndoshta personalisht e ti, sepse e dim se edhe shumë persona të besojnë, ndoshta e dim se ti e zëri i liris, do të thoja, a i që fletë më së shumëti për të drejtat e komunitetit LGBTI. Dhuna është rritur, ka raste që janë raportuar në qendër, por jo në institucionet përkatëse, ende ekziston stigma dhe mosbesimi i personave të komunitetit LGBTI ndaj institucioneve, edhe pse ka ligje për mbrojtje, edhe pse në momentin kur një person e raporton rastin duhet ngelë aty, e dim ne këtu si funksionojnë sendet, po du të them është për datë që ka një vetëdijsim brenda institucioneve. Kryesisht këtu mund të apërkeni stacionin policor në Tetov, që i kryen punën shumë në mënyrë profesionale, po e ka raste pozitive e për sektoret ndryshme të komunave, që çdo herë kur ka pas diçka lidhje me komunitetin LGBTI, nëse nuk e kam ditë, si duhet të reagojnë, na ka kontaktuar dhe kemi gjetë një zgjidhje. Këtu ti tëroj qendrat funksionale, qendrat për punësim, do të thotë punë ekziston jo vetëm në komunitetin LGBT, për shkak se njerëzit janë të izoluar, ndoshta një person LGBT duhet të qëndroj i zhduk me familje që është homofobe, dhe këtu lindin problemet. Po besoj se me mbarimin e orës policore, njerëzit do të jenë më të fikir, më tjenë të Bekim, besoj se do të vazhdosh derisa të kontribuojnë edhe personat, njerëzit humanë, do të vazhdosh me këtë aksion humanitar, sepse ani pse pak po lehtësohen këto masat shtrenguese, përsëri ende nuk ju kemi kthyer normalitetit total. Si jemi mësuar të themi normaliteti, pra jeta që bënim për para pandemisë, të falemderoj shumë për të lidhje direkte, nëse nuk e të shtosh edhe diçka tjetër, sigurisht. Faleminderit edhe juve, jo vetëm për personat LGBT, po për çdo qytetar, qendrën shtetap, edhe nuk është normale për ne që dikush shkojë të flenë me stomakun bosh. Do të bëjmë maksimumin që çdo person sigurojmë ushqimin. Ju faleminderit. Patjetër. Faleminderit. Miru takofshim edhe në studio kur të largohet e gjithë kjo situatë. Gjithë të mirë. Faleminderit.
Përshëndetemi këtu me Bekim Hasanin. Ishin këto intervista sot realizuara në Pastel. Shpresoj të keni kaluar bukur. Kaloni bukur edhe për fundjavë me programin e televizionit e 21.